Considerai se vendimi i martë, shtunë, me 21 qershorë nga gjykata themelore Prishtinës, me të cilën tani më caktohet masa e paraburgimit. Ndaj të pandehurit Uk Rugova është një nonsens juridik. Madje do të thosha është shembull shkollor se si nuk duhet të veprohet. Në dispozitivin e këtij aktvendimi shprehemi shtuhet. Paraburgimi ndaj Uk Rugovës ndërpritet me efekt të menjëhershëm, i pandehuri do të lirohet menjëherë nga qendra e paraburgimit. Unë, kur kam rri para portës kryezyrtare të qendrës paraburgimit në Lipjan, aty i kam pa veturat e policisë e Uleksit, u desh me prit një kohë derisa i kryen procedurat për ta përgatitur edhe ftesëlëshimin. Te porta ajo është urdhëruar nga zyrtarët policorë të Uleksit të shtrinë durë të ja vendosën prangat, atëherë edhe mua si mbrojtë si ti ma dërzun urdhresën e arestit nga cëllë në kishtë lishu. Prokurori i njejti qështjes, Alen Kansik,